Vllaznia-Veleçiku, ndikur një ëndër për koplikasit në ditën e sotme është kthyer në një Aromë derbi. Këtë e pranon dhe vetë trajneri Vllaznisë Hasan Lika, I cili thotë se në këtë përbadhje skuadra e tij duhet të marrë fitoren edhe ndaj atyre që kanë ëndër të luajnë me Vllaznin. Të vazhdojmë ecurin e rezultateve pozitive. Por në atë natyrshëm të kërkojmë që të rritim akoma tepër në lojë për qenë akoma më të fortë përballë kundërshtarëve tonë. Po, na shqetësojnë disa dëmtime, po shu kemi thënë që ne kemi grup futbollistësh që janë të aftë që të japin maksimumin si lojtarët e formacionit para ato që janë si zëvendësues. Sigurisht kohët kanë ndryshuar. Po kanë ndryshuar. S'na vjen mirë që jemi në këto opozita, por natyrshëm në të gjithë bashku duhet të mbledhim forcat për të përballuar me sukses edhe ëndrat e tjerë. Si një derbi? Po, natyrshëm që ka aromën e derbit. Aromën e derbit sepse jemi afër, jemi komshi. Trajneri Vllaznisë thosë se sulmuesi junior po tregohet vendimtar natyrisht I ndihmuar nga I gjithë ekipi me golat e shënuar, ndërsa tregon se për skuadrën e tij nuk ka kundërshtar të lehtë duke mos nënvlerësuar asnjë ndeshje. Jo, mendoj se sulmuesi ka për detyrë që të luajë mirë dhe të shënojë. Ose edhe pos luajë mirë pa të shënojë. Sepse skuadra punon për sulmuesin, nuk është se sulmuesi përgjithsi realizon vetë golat pavarësisht se ne kemi I sulmues si lojë cili, e kam thënë për para, është e aftë që të takërë edhe vetë golit. Edhe ne kemi bërë dhe ndeshje miqësore, edhe kemi parë forcën e Veleçikut, kërësikur që ka qenë një ndeshje miqësore, ku anë akoma ishin të parë organizuar, ndonë që ato ishin më të organizuar se ne në të kohë, dhe kërësikur që është një skuadrë forë, një skuadrë me I grupë mirë futbolistëve, dhe ecurinë e tyre kam pasur pozitive këto tre katër takime. Ne nuk kemi asnjë kundërshtar atlet, ne i kemi gjithë fort. Vllaznia deri më tani kryeson me 12 pikë të plota me 4 fitore në ndeshjet e luajtura, ndërsa 3 pikë kërkon edhe ndaj kompleksave të Veleçikut, që në ditët e sotme është thyer në derbin e Veriut.